pendullive që ka ndodhë një avën e kalur, gjithashtu është një guzim i papar i figurave politike si dhe mos në Kosovë, ku ata marrin pjesë në një marsh që quhet marsh i homofobisë. Marsh ku ata i qortojnë, i akuzojnë se njerëzit që flasin kundër homoseksualizmit, ata e kanë një urrejtje të pa arsyetueshme ndaj tyre. Edhe kanë qytë homofobi. Dhe se të gjithë ata që flasin kundër këtyre dukurive, ata janë njerëz që nuk kanë logjikim të shëndosh. Edhe ata i urejnë këta njerëz pa të drejtë. Se ata kanë drejtë me zgjedhë që kanë me konë, dhe kanë të drejtë me zgjedhë se si kanë me konë. E na tjerët, s'kemi drejtë mi i qortu ata dhe mi ndalu ata. Kjo i vjenë si kurse, nëse dikush dëshiron me vjedhë, me thonë ti, s'ki drejtë me thonë më zgjedhë, se është e drejtë e ti me vjedhë. Ose me bë punë tjera ndalume, që janë shumë më dvogla, me pasoja shumë më dvogla për te dhe shoqërinë, se sa kjo dukuri negative, këtu nuk i problem mi thonë më zgjedhë, a këtu ki problem mi thonë më së bënë homoseksual. A homoseksualizmi, si kurse gjithë në edhim, është prej smundjeve, është prej veprimeve të gabuara, të cilat e dëmtojnë rand njerëzimit. Edhe nuk mundet me vazhdu lloj njerëzor, nëse në mesin e tyre bëhet kjo dukuri normale edhe dominon. Ska më vazhdim të llojit njerëzor. Edhe lufta ma e madhe, ma e mirë që i bëhet se dukuri është martesa. Martesa e një djalit me një vajzë, ashtu siç e parashef Islami, dhe që e veprojnë njerëzit e rëndom edhe të qëndosh gjatë tërë historisë. Dhe jo rastisht, Allahu dhu gjelal, që në fillim e krej Ademin a.s. dhe e bashkangjit i Havën a.s. edhe e nëzori Havën a.s. nga brini i ti, pse që njeriu nuk mund që me u kuptu se njeriu nuk mundet me konë tamam i plot në munges të gruës. Edhe gruja nuk mund me konë tamam në munges të burit. Buri dhe gruja ata dy së bashku e bëjnë komplet një jetë shoqërore, një familje, një jetë bashkëtore. Ama mashkull me mashkull nuk bëhet tamam. As femën me femën nuk bëhet tamam. Mbetën noksan, këta mbetën noksan edhe ata. Ama një mashkull një femër tamam e plotëson një tjetër edhe bëhet komplet një njeri. Ashtu do më i përgatitur, më ballafaqu me jetën dhe sfidat e jetës. E ata me këtë qëndrim që e promovojnë dhe që fatkesisht që media sot u trumpetojnë, i përkrahin, u japin hapësirë, bile dhe qarqe ndërkombëtare kanë pozitat nalta, ata do më thonë, nëse ti i thot kjo është gabim dhe kjo është e keqe, ti logaritesh do më thonë njëri që je, do të ke qëndrimet pa argumentume, je homofob dhe ti duhesh mu sankcionu prej ligjeve edhe prej shteteve. Bile, këto fjalime që mbahen, në shumë shtete evropiane bëhen sebeb pastaj me shku edhe me vizitu ata ose me marrë ligjërata sepse ti je njëri që e prish rendin e tynve. Edhe kjo normalisht është gjë që është e ndijshme, por duhet me thonë e vërteta sepse këtë fetë edhe hebraizmi edhe krishterimi edhe islami e kundërshtojnë. Andaj Bibla me dy librat e veta, me Teuratin dhe Injilin, edhe Kurani janë libra që qartazi e ndalojnë këtë dukuri dhe e qortojnë atë dhe e sankcionojnë. Dhe kështu që nëse ata dojnë dhe më thonë me i luftue si pas tynve ata që janë kundër homoseksualimit, duhet këtë fetë mi kundështu edhe mi luftu. Kjo është pjesë e parë. Pjesë e dytë, çka bëjnë paria jonë, politikantët tonë. Në Shqipëri, ditën e shtunë, ata kanë lajmëru paratë. Kanë kërkuar edhe muslimanët me bo protest për të mbrojtë familjen. Muslimanëve si kanë dhënë lejë me bo protestën, aty më kanë dhënë lejë. Normalisht, ata se kanë bojë, se s'kanë pas numër. Ama ata kanë pas lejë, muslimanës kanë pas lejë. E vitin e kalumë, muslimanët kishin lejë me bo protestën dhe e bonë. Edhe dulën ata triumfues, sepse ata tjerët nuk dulën. Kjo me të se familja, se një qelizë bashkë qelizë të cilën e promovon feja islame, ka me dominu mbi të gjitha këtyre dukurive që e luftojnë familjen. Andaj, prej shkrimeve që lexojmë nga e kaluara, tregohet se në Guantanam, tregohet se në Gvinejën e Re, ka pas një fis vendas, që themi na indian, të cilët homoseksualizmi ka pas i bazë. Edhe ai fis janë zhduk krejt,
Pse se kjo form e veprimit nuk mundet mi majt ata gjallë. Ata kanë mushkatru pa tjetër. Ande edhe këta që promovojnë ketë si dukuri, ta bëjnë normale, si duket e kanë dëshirë me shkatru ketë njerëzimin, e mësë me metë askosht tyren e tokës. Apo, ka të bënë me ata kapitalistat e mdoj botnor, që dojnë me paksu numër e njerëzve në tokë, duke i bo këtë luftët e shumë, ta që vritën me miliona njerëz, duke përhapë edhe këtë smundje, e mu paksu njerëzit, ata me shtu pasurin që e kanë dorë, edhe pse normalisht kur vdesin, e shkojnë të Allahu, ajo pasurin nuk u bënë aty mas pak dobi. Si të qoftë, kjo qëndrim, i disa politikanëve tonë, i sjellës së ligjeve, për normalizu këtë gjëra, pastaj daljes protesta ose në marsh, zbashku me njerëz të huj, i themi na, pse këta asë njerëz u kujtu me dalë, me protestu për padrecin që i bëhet vajzës me shku në shkollë, me shami. Ata dalin me protestu për vajzat në Nigeri. Mirë po njerëz u kujtu me protestu e për gratë që u përdhënun luftën e Kosovës. Ata dalin me protestu për problemet huja, ku njerëz nuk dalin me protestu e për kriminalitetin edhe korupcionin edhe vjedhjen që bëhet në shtetin tonë. Normalisht se ata nuk dalin për këto fenomene, se ata e pjesë që i kanë kriju këto probleme. Ata kanë si ligjen për me ndalu vajzën me shami me shku në shkollë. Ata janë pjesë e pushtetit të korruptuar. Ata si edhin ligje që janë kundërshtim me vullnetin dhe dëshiren e popullit. Ata bëjnë marveshe me armikun e diritjeshëm që ajo marveshe shkon dam të vendit vetë edhe normalisht se aji ose ajo s'ka vakt mu marrë me problemet reale të vendit vetë, por miret me problemet e huja, edhe normalisht i bën këto veprime dhe këto gjeste, të cilat na të gjithë duhet t'i kundërshtojmë, edhe asnjëherë nuk duhet të pajtohemi me to, sepse çdo heshtje jashton bullnetin e tyre dhe çdo reagim i vërtet, i arsyeshëm me fakte dhe argumente duhet me qenë ajo që do ta pakson spaku ndikimin e tyre, edhe do ta relativizon, domethënë ndikimin e tyre në mesin e popullit tonë.